Si të bo shopping ke Gucci. Jo ke Gucci në Fier, jo, ke Gucci kështu, ke rroba. I blej gjana shia motrën pillat, si bëhet kjo fiksohet mos mi bie mren, ja le mrenun, varikojmë bot 700 pastaj. Ku do ikën pillat në vet. Ma ka po zoti rris. Okay, I see you. Goodbye. Respect for you, but you no good. I follow you, you no follow me. Goodbye. You have chance, no chance. A, sa qaj kaj, që fsharë atë. Ata që se më hakaj mu për ty. Unë kam anglezë që aty, i shin, modin i zhveshi krejt, janë super pilla, s'bajnë numra. Tani, ajde, ajde, ikim atje, shiara, të shtëpisa do kanë kena pi. Më ka thonë me rëp shtëpinë o me modë. Më ka trollos do oni, o shoku. Ja, që, na e ka po zoti Rris kanë fillu punë zyrë në onë motë, kur vinë të mirë, vinë prej eri, hapi derën, ha kupton, rëp shtëpie, gjitha gjanat i kena, shyqyr zotit, në Budapest, rëp të hajti se ka shqiptar sa dush janë super fuqi, bëni jetë qefi, a, po ne tash nuk jeni gjithë si unë, a kupton se mund tash ma ka po zoti risk, nuk, mos kujtojnë se gjithë të keni fatin tim. Mama, di voi lata mama, per favore, io piccolino mama. Ato motrët jau qipsha. Bash ato motrët jau qipsha. Dili pi qatit. Dili pi qatit motrë qima. Dili pi kyt. E, po ai ka ra këtë fama atit. Strateg, ka ra. Sa një është marrë rini ka sollë se di se ku ka i më shifet as vetë se di rëp të modë. Po që ja kam qirë, të më shife me, po i qi mos sy fare më në TikTok plak, të net aty mi faqe murë. Ku doni më plak, kush dojo shoku marrë të vinjë, pjellë të motrës, a kupton? Tu është shoku rëp shtëpi po ju thom gjoni mu, shqiptar që tu në Budapest, në mundem ta apo vetë janë super fuqishëm. Në Budapest, në përgjithësi shqiptarët, a kupton, i keni të fuqishëm, rëp kanë hedhë shumë përpara, bravo i qoftë, mashallah, i rujt Zoti, janë të punuar me pika pa pika, jo se të të punuar me punë pasër, po. Si shiva motën pjesë, ças bani ju, a kupton? Se unë pastaj jo po punoj me mall me gjona këto, jo shoku, se punojnë kanë biznese, gjona të fuqishme. Në sufllaqe. Po, po sufllaqe, normal se ne dojmë sufllaqet e tona, s'dojmë sufllaqet e njerëzve. A kena edhe pasiqërinë tonë, çfarë është kjo? Pas fundi. Zana e malit që nga njëna nanë modër. Ai, çfarë do që e gara ti kar, mos më çaj live. Vllai kari. A do ikim atje pam pam pam. Tani edhe pak do futna këtu ke vipat, rëpte motrat, është një super diskotek më e mirë në gjithë Europën. Edhe do hym kështu në jo, jo me rrallë, do hym pa rrallë, kupton si pilla nantën hapin rrugën ato për të garë shumë. Hapu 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 se erdhi vipi, e keni parasysh. Tamam e bro. Na ka lezet. VIP do shkojmë. A vjen i Bje. A do ikim apo s'do ikim? Se po së gjuhët ju vaj lesh, s'blemi ju mua. Rob të njofin këto se gjithë për mund kthejnë mbrapsht. Ku më njofin mua të s'janë të huj, o shoku. Qatë, ja, s'du gjonë. Jam bot top me ujë rob të motra. E, po ara, s'pas ka si gjanë rob të shtëpisë, kishin fut në një varikas, kishin dal karin. Kishin fut atë kozak varikaristin. O kozak kari. Shimi 27 veta në live. Ha, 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 ha. Shive rob të motra. Shinon e motrën, 27 veta në live ka. Rob të shtëpisë, bjetja bëj foto në në motrën, ta kapim map. Ha, ha, i ka i ka audienca në vdekshin rob. Shive. A pas ka 2000 më varikas. O, ta doli, a doli 27, vëlla. Jo ke pa gjithë kanë, ke pa si me këtë. O, pas kem pa këtë jetën, he shijarën, pas kem pa sytër. A ju shtu varikaisit. Ju shtu live, vllai karit. Rob të motën në bën syt, a shija rob të. Qysh ju shtu live i varikaisit, ju bën 3000. Është legenda se s'vje prap këtu rob të motrat. Se më ti dhe fama ti shija motrën e shoku, kazaku më vdek familja e shoku jem, po ta shikosh është bë bythqim, se vetëm me bythqim arrim live. Unë nuk e di në mos si bash ata fëmijë, e jo shoku, është sot jam të bë fëmijë tjetër, zot na fal. Rrim me bythqime të shoku, bësh bythqim për të motrat. Mos ja shi motrën pjell. Qa bojnë kështu këto vlla, janë kanë ikë për leshkaj. Tani edhe pak çuna goca, do ikim tash ke VIP-a, do futna këtu ke ky, si quhet ky lokal? Simpla. Simka. Simpla. Simpla. Në anën motra është më i fuqishëm në Europë, kam pa në diskoteka, po si që ky s'kam pa një temë, s'kam hyrë në diskotekë, më thon drejtë. Sa kam mësuar. Ka kesh shtatzan kozaku, Europë të motë, çka ka çuna apo gocë? Do dalin e denarë dyshi. Pa rap shtëpia, pra shumë shpejt në gjoni, po s'kam me bodhun fëmijë, pa çka ka kozaku më shumë son si shit motrën pjell. Plasi ka, ja ledhon në njënës mend që ty bëj fëmijë, bëhem famoz prep. Ku shoku, që thu ti u bë fare, fam, a kupton bë fëmijë, edhe fillojnë portalet, gjanat, flasin, e ke parasysh. Kështu të, a? Jo Denisës, Denisën e ka e, pari ka e. Ja se si pa ja të gjana, a kupton. Po tash, nuk i di tjetës, po. Hajde. Ma ka qa ka një pjedh motër, një rapqime, një arape, o qif shanerin e familjes, ma qa ma lajpin, o, kur? O i suat, po të shi nerin e familjes, vetë bësarë Shqipëni, ty ka me të zeri femën, ka me tre, ka mundësi dhe aty në Itali du ta shej njënën. A kupton një pilote, me të shi rëp pjesën, më ke rrujt karin, më ke rrujt. Ma motër shi me femën, ko po ti se dhim se kalamaj. Ti ke shirë ka 4 muaj në Dubai, fëmijët të vujt atje vetëm. Vjeta shike në Shqipëri, po mi tavi kalamaj. Po më pollizojnë kalamajt, e të qifsha motër, noj kurv TikTok, o vdeksh, o zot ta mërë zot jetën. Moj të qifsha rëp, moj me i pidh motër e femën. Du me të qif të neveris. Po ja kam shi motër bio. E pa gjuli na i gjasi i shit motrës, na doli garmazin, a ka i gzani, kam 3 javë pa zan, o shoku. I shit motrën pjedhër burr. Gjuli na i gjatë pa si shkërdhyt rëp na keni lënë vari koj nënë motrë, shi sa lek kam xhep, pa pasem nëna atje. Nënë motrë as 500 euro, 500 euro i bëjmë duket, ha? Me gjithë dy. Kena dhe ca lek e Rob të motrës kam pija si gjarën, vdek familja, qofë se kam pi në i budallik, në i gjarën, në i lanë narkotikë, në i sen. Rob të motrës ma mërë zotë jetë të më pa që tu ju mu. S'pi ore burrën ashtu budallik, që burrë, këto kanë bo abi, si s'pi kë tha, si gjo. A do kështu, a do ashtu. Mi thonë këtyre tjerëve, thot po vlla direkt, a kupton? I përfitojmë nga qyli. Tani muhabeti është se do ikim tani këtë disko, edhe do i bi pidha që aty rob të mos, sa të më shohin se janë famë. A kupton se edhe këta kanë qef famën rob, qa pidhi që e kanë njëna. Ja shova varikajsh, atë qifsha dhe rrafëzej, që janë një ujë. Po me rezën, rezën, ta shpjegoj edhe një herë, shifni edhe venje vathën vesh. Tani, me rezën, unë e mora. Unë, ai do të thotë më fal, a kupton se ke shajt. E ke parasysh do të thotë më fal se kisha, kam shajt, a kupton, normal. S'kisha përgjigju, da pesi dha 100 euro se merr ti keq. Pa i thë muari dolim tek e tek grusht. Po ku ka pjell motër më burr kollaj këto TikTok më rëp shtëpinë, vdek familja, që aty e jep shpirtin, ai sa i keq jam grusht tek e tek. Tash ku janë shumë, çka ka me bën, mos jam mos e shinim, nuk jam ai Flor Marku çka ka ai. E, edhe muhabeti është ashtu, edhe për ne, a kupton tash, se s'du me bë gjëra tjera. Se unë a kupton, e kisha mirë këtë, e kisha shkarravit, edhe e kisha shkarravit edhe me fakte. Pavarësisht se i keni këto fakte, po s'du mi nxjerr, se s'du me bë këto budalliqe. Gabim bane, po sa pun gabimi marr plak se ju kam thonë, unë më atë që do të jam shajt, po takova të i gjuj. I gjuj unë plak. Mos më thuni ju tjetë se më prapë mbes, po taku dhe nuk kam i gjuj. Nojsi të rref tek e tek. Po Nojsi është boksier më plak, normal se të rref tek e tek, po për t'i roj bim vdek familja. Rob të motër kur duhet ta bëjnë ndeshje Nojsi me mua, pajsor, a kupton se s'kam gjë me ta, sa është shumë i mirë. E bëjmë ndeshje me Nojsin. Po se prej ka hiqun, atëherë rob të motër heqi dorë nga çdo lloj gjëje. As nuk zije më, a kupton, ve dhe vatha bëm si besim. Po qa thoti më shoku si qive motrën pjell. Tash Nojsi normal se është më i shpejt ngrohtë, a kupton se është rrejt me boksin me gjanat. Ka pos stërvitje, po dhon kam pos stërvitje, se jam rrë me njerëz. Pse shini rë? Noizi atë djali mirë, përshëndesim Noizi, noti jarë me zemër, deri në vdekje, deri në shavër, si thuni jo. Ne e kena gju këngët e tuja, rëp të motat atë këngën, ama men, sonte krejt vendi, po merr flak, kush është me mu, krejt duart nalt, e i qoshim duart nalt, ne dhe veshim telefonin ke veshi. Edhe me këngët e stresit i na rri, a kupton është shumë çuni mirë, stresin tani e keni në koncert do shpërthej fuqishëm në motë do bëj lek, ja ka bo zoti rrisk. Sa që është mërzit është shpyrë që ma boni zoti rrisk. U lodha, a ikim të qe disko që aty po se ngela të foli, shiva rëm pjesë, se bona zhurë më. A ikim të qe disko për ty si vipat në modë. A ikim? Ha? Pa i mërkoj se jep fon varikaris, mëse për ne memin. Me pinon. Energjia. Ha, po lena më sa është në origjinë varikari. Or bësqimi, bësqim gjelet, se dhe sa rrimë bësqim. Mos e përmend emrin. Varikarsit, mos jep i fon. Vllajt kari. O guzak e bo kujdes o ka se të të hash kari. Një nga unë, jo, na është një tjetër. Se nga unë varikari, nuk du me të kap tek e tek ty. S'do me fut njerëz, me kam bezim me fut njerëz me lek shumë. Do me të kap tek e tek, më vdek familja Kozakadin në Europë. Po nuk ka marrë me gjujt qofsha ma bëlqimi TikTokut. Ai u thash për respektin, në fakt, për respektin s'desha me gjujt, po A tho se ta takoj. Vllai kari, ja puni. Qia motrën pjell. Ju kalamonat, ju pi... O, pill motra, o ju pozitivat, ju rritë zoti, negativat, ju shiva nërën e familjes, atë fuzim qita. Është e Kosovës. Ka po këtë lagë, e thonë, që ne bëjmë bëjmë para zonën pas Kush? Më shëndet Kozanovën. Ah, respekte, përshëndesim se. Kozanovën. Mësu, mësu, Mirë, as ka gjë, ka gjë. Do të rishiki unë, do të rishiki. Jo, më vëlla, vetëm mos u tensionon në modës se vdek familja. Jo, më kisha i, unë do të Jo, rishiki. pse më kam probleme me zemrën, pse më kap direkt. Edhe unë me problemin a zemra jam o faje, më keq se ty. Jeni shok, ej, Na se që kemi dorë, që kemi dorë bashkë. Ka jeti vllai. Nga Vlora, Nga Vlora, qofsh me jetë, respekt. edhe ti, respekt. Ti Rerione, këtë vjen, se kesh të lujt me ta bre mafi. Po Ina, po sa e mirë që e ke bë më shpirt, nanë mos sa qesh mërzit. Që gjë se pa. Gjithmonë kam qenë e mirë. Rrot kam pa një videoklip ku kam qenë në burg nanë e motra, e kuptoj ti se çfarë lloj ndjenje kam pas për ty. Aty më lindi ndjenja më shumë e më. Se unë kam pas pa dhe herë tjera, kupton po, kur pash në burg, kisha kohë pa të pa, se s'kam pas telefon. Nanë e motra shumë me sy e pas me dorë, shumë Situata më me e vështirë. sy. Ha? Në burg situata më e vështirë. Po, se dhe mas të ti në burg, ali që ndjenje më lindi për ty e zemër. Ora, si shifsha nanë e motra, hapsha pak derën e banjës, edhe ishin ato çuna të kupton në dhomë edhe shifsha të bjo. Aha. Dera e banjës. Se kishte Si bërë fi inën, ë? Kishte bërë një videoklip kështu dhe ku se bëthën kështu, ma adim vicesh Po, shumë. drejt, shito. A do bëjmë një videoklip bashkë, është shpirt. E bëjmë një videoklip bashkë. Po mund ta bëjmë edhe kështu për shembull, mund të Ndjekin punë. këto. Galla, tës, tës. I sëmin e goma. I po që nge bo e bukur, pse ki boni se nonë mundë? Qa qa ani ju si zbukuroni kështu apo po i vajlesh? Po këto kosovarët çu janë o faje? Na kështu jemi. Ta lidhe këta kosovarë, shqiptarë, njësoj janë po, edhe shqiptarët mirë janë për punë. Mirë, mirë, jam, mashallah. Ke edhe në Vlorë, ke edhe në zonë time, ne ke edhe me të Në çdo, po s'bëhet llaf, në çdo vend ka Na goca të jemi, bukura. ne jemi më të veçanta. A jo, e rëpte e modet e keqe, ata që e kini, e kini një tamla nonën motë, ma prishti stelje tjerë. E kam pas thondër gjithmonë, ma pas gjatë Kosovës, po kur s'ma ka bo zoti rris. Qoftë se kjene i menje nonën motë, me e dorën në zemër, rëpte e motë, kam vujt 12 vjetë burg kam. Rëpte shpime, Tash ka dalë nga burgu, o mafia. Asnjë s'po shemë Për zotin tash ka dalë nga burgu. Ha? Kush maj? Ky fire. Po e njoh faje, O, e shike njoh. tjetra nonën motë, ku jeti moj? E njoh, Buga jonë, rëpte motë. e njoh fajerin, e njoh. Doli kjo, e mjef. Po, të njef edhe unë ty të kam parë, ke pa lisë në Kosovë. Po dhe unë fajer kemi parë tani të njeftë Shqipëria s'po të njoh. E, Hajde, hajde, ja, apo po Respekt, mirë shumë me faleminderit. Shumë Hajde faleminderit. një unë e ti, na gjumin. E, ma të bëjmë një lojë nanë e motër, në qoftë se hupi unë kam për t'ju gjytë të dyva nga një nga i Luan. Qoftë se hupi ju, njëna nga ju mu taku. A, a? Vi se jam Budapest, Ej, për ju o kisha. fajer, njëra nga këto është e zën. Qëndrim. Se Jo, ke kapi? s'është as jona mafi. O, jo, jo. Nanë E Erionën e kena tonën. Jo, te motër, mos e krysh, se t'ja ka Hajde, hajde, ta fitojna loja. Kam shok, rob, kam respekt për ty, po me këtë mos e Ja, kryj këtu nanë du e të me motër. fol Eriona, unë s'foli unë Ja, këtu jam menaxherja, pa, po, nona e motër, vllaj, tani. Menaxherja du të me fol. E, A me fol Ina, menaxherja po, Erion. po, fal. Po çuna goca, bëni like. Su s'ma ke varë mo me zemra, ama me ku kena pas hy bashkë në lajë. A po ajo? Pa ku kena pas shku. S'është. Ka? Ta, mos jemi në lidhje, nuk Menaxherja kisha me foli për biznesmen. ty. Jo. Vallaj, se Jo, kështu pra. bën ju, a kupton, ka bini Ja, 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 biznesmen, ja, ja, më stanin. Je shumë e bukur apo motra. Edhe ine shumë e bukur është, po jam dilemë tash, kush është më e bukur, bëjmë tek a çift. Tre treshe. Kjo Ina ka vazhduar të zbukuru shumë, kjo nuk e di, a kupton? Ha? Treshe. E bëjmë tresh, e bëjmë tresh e kaçi se unë aktiv jam. Oj Ja, se legal. kina herë treshe, për tre, për tre. Ah, thjesht edhe e bëjmë tresh, unë gati jam vdek familje dy katër koka jashtë direkt. Jo, jo. Motër. Ja, Ja, jo sot te like, motra like, shumë. like, like. Tani ja pak goca, a kupton, do hym diskoteka, është diskoteka më e fuqishme në Budapest, e dini edhe ju besoj. Aty ka femna plot. Po si Fire, ka po ma, në motër nuk ka. Po jo, zemra. E u bëj thirrje ju Holc goca Nazari. po jeni këtu në Budapest takona këtu. Olc, o aver, ku jemu aver? Ha? Njerëz e kena herë treshe. Ajo keni me ke loja falën si budalla. Ej, lutna, kujdes. Po çfarë bëjmë ne muhabet dashninë i se nëse vdiqe marova kam 12 vite ca. Nuk e të pran Fire, o Erion, mos e Jo, të me se pran. më njeh kjo me kam pasu im live, më si kam thënë asnjë gjë, robtë më vetëm thjesht i kam propozuar. Po ky propozon krejt veç është. Po jo, më të shion, zonë, se jam, nuk jam, nuk i pi besun. Më normal që i propozoj. Mos ja fut kot. Se më pëlqen se mbulash. Po, sot na i nxon Fire prej se ke dal nga burgu poshtë zotin. Ha? Jo, Po, robtë zëna më drejt. no, është në motë, kam pas femna, kam i kam shty zhiva shumë, po. Do ne femën të mirë zemër, rob. Po ke Do ne nxon një fort, 10, ai ke nxon. 10. Ha? Një dhe tre. Jo, dha, si shive nanën ti, se s'jam unë i bërk piti, si shive nanën bjell. Kam Sa, zonë, po, jo, po. 5. Po pak e si ka, se s'du me thonë me emër gjë, se bëjnë me emër këto dhe ju Po del ajo me emër, veç privatësia. numri, sa? Ti tash i qa menje ki, ti se më të shoh, duket e më ta ka qefi dhe ty më duket. Jo, Ta keni jo, numër kam shok. Takona për respekt, re, për respekt, unë e motër. Ja, Ti me i për ka, respekt unë në Nëna Terezë nuk jem dalë këtu. E, në qoftë se të sa kupton, në qoftë se kena përputhje karakteri, mirë. Në qoftë se s'kemi, ja kupton, ngeli në one night stand. Ti putan, O ka po, njerëz edhe një Pa, lule. po, faleminderit. Edhe një lule ma shpejt, edhe një, ma shpejt edhe një. Edhe një lule shpejt. O, shogo, a, mi, O, a, ju më shumë shi, të fire, shijon një jetën o shpirt, se nasha, fire. o zemër, shijon një jetën, a kupton se sot je nesër si ta merr zoti jetën, shkon e kalbër që aty ajo. Në mo. Kemi mos na e majt berti neve. Jo, më pa kam madhin, a kupton se bëj shefin tem për vetë, unë. Kjo Eriona është gocë e mirë, kam respekt për të nonën moda. Është edhe e bukur, a kupton, po është edhe vajzë serioze. A kupton për lidhje serioze për lidhje. Po je po e bukur të kote. Kërkan, unë Nuk ose takohet. gishta kanë gjithë kërkosh. Nuk Po ti më i naxeri, ti me naxeri e Erionës? Jo menaxheri pro. Po jo me qa flet kodi, ku e di ti, si qa mal, qa lidhje ka me Erionën? None modës ta Ku e leshi di kjo qa flet, se ti tregon ty Eriona? Po më O, tregon. vllai, o, Vlora. Po ti tregon. O Vlora, nuk ta le kjo çoku rre shumë kjo tënë një biznesmen fuqishëm kjo plak. Herë shumë. None modë. Lena dhe Xinjo fare. Ina është ma drejt none modë, është ma kështu po e rënd dashni, nuk pyet për lek kjo. A kupton? Ina shikon në Rusin o fire. Ha? Shikon në Rusin. Ja, nuk e shikoj e rusin. Ina s'ja hon kësha goj, atë fytyrën desha me thonë fal. Që sa e mira më rëp të modës, sa pëlqen nga zbukuru. Ha, që si rrjedhon si lips none modë, ata ka rrikët si puna juj, po unë jam zyrë për momentin. Asa, Biznesmen jam unë, po qa biznesmen jam. Çfarë zyre? Jo se kap çunat apo, jo se kap çunat, se janë i tuf to, kupton njerëz serioza në modra, kupton merr me E, a kena një dorez, bra. Ne ka po zoti rris. Ej, tani unë e puna me mafian. Jo, po dal. Jo, kena lënë në motër, po fitova unë, rëpte motra zgjidhni milionë, mu taku mu bë. Pra e mërë të Treshe, folte. sa se si do të ose e bëjmë treshe. A kupton, unë me ju të dyja. Po qysh ja. Po, është i sa e mira, më është sa Qysh je që të ëndër sonte? Hallin mu vdekshin e rëp. Fire. Non, a, Qysh je që të ëndër sonte she? a, ndërrune. Po shi që të ëndër she fole. Po, për ëndër, non e motë kam Ukrainë se 2 metra rëp të shtëpisë, 500 eshin këtë ora, kënaqë gjithë natën me to. Non e motë, po ta dhe shti. Jo, nuk e Bravo, kishim. bravo. E Bravo kishim. Luana, ki Po karikun kartën to. Po ja, morëm na lojën, Luana. Jo, re ka, mos e se qo, Po e fjale. Si jetoni, Ka si jetoni në privat. Hajde kanë Do të më ai shulon mos ata gjatë luani me kokën jashtë. kanë një Luan se e meritojnë ase edhe ki premtu. Edhe dush me majt Po. premtimin. Ti për mos ta mirë. Çka ki puçë ti më kryeti më? Apo e ki Ja kena blu. E ka një lul për psyshja kena qitë. O, Stazari. Rap te moda sa temat kosovari ka beku zoti rap te mo nuk e di. Je ma ver. Brazeri im. Rap edhe shqiptarët janë të buka, po ju ja merrni kthe. Më thon drejtën. E, unë po ikja, a kupton se ju s'po jep një gjë në motër, vaj lish, mami po kap në një Ukrainë. Faleminderit, hajde, A ciao, kupton ta merr bye. telefonin, Ciao, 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 davaj, davaj një problem karroqe, rrek rrek shtëpi. Jo, brazer. Mirë ja bënë.